të nderuar delegat. Mirë se veni në kuvendin e 10 zgjedhor të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mirësim të ngrihni në këmbë, të nderojmë himnin e Kosovës dhe himnin Dardan. Vous avez envie d'aller vivre en Albanie? Non. Non, parce que je suis né là, je suis autochtone là, je veux vivre ici. Ibrahim Rugova, einen Albaner, Schriftsteller und schwerfällige Polizisten, prägten im März das Straßenbild in Kosovo. Die Bilanz 24 Tote. Die Lösung der Probleme erreicht mit der Sitz der Provinzverwaltung. Edhe me Evropë dhe me Amerikë. And I want to introduce the first panel, Dr. Ibrahim Rugova. Miku e mirë njëtë në ditë të pështilë. Mund të them se prezidenti Clinton personalisht shprehi një njohje të veçantë për lëvizjen tonë paqësore dhe për kontributin që kemi dhënë stabilitetit në rajon. Personal life.
Sile ma mirë për Kosovë, në është një Kosovë pa varur. It is an attack by tanks and artillery on a largely defenseless people whose leaders already have agreed to peace. Four war bombs, and these that have a directive, all those bombs and directives were part of that. Kosova për mbushet, ma nuk është e zbrazë. Ta rindërtojmë Kosovën dhe rindërtojmë lirin, demokracinë e Kosovës dhe shkujmë drejt pavarësisë e Kosovës. LDK-ja do të angazhohet si gjithmonë për tolerancë, mirëkuptim, bashkëpunim dhe për një unitet demokratik. Betohem se tërpusin time dhe të pushtoja rritjes dhe rrujtjes të pavarësisë e Republikës e Kosovës në të tërsin teritorialet e saj. Betohem. Ftohem kryetari i Mendjes Demokratike të Kosovës, Dr. Lumir Abdigjiku, që të utheqë punimet të kuvendit të djetës qëdhore. Delegat të kuvendit të 10 zgjedhor, të nderuar musafir të këtij kuvendi, përfaqësues të korit diplomatik, të nderuar themeltar e familjar të veprimtarëve të lidhjes demokratike të Kosovës, të dashur qytetar të Republikës Kosovës, zonja Zotrin, ndjej që para se të nisim pjesën procedurale të këtij kuvendi, në emër gjithë ju, gjithë antarësisë sonë, shpreh jo vetëm falënderim e mirënjohje, por të ngrejë në lartësinë më të madhe patriotike kontributin e gjithë burrave e grave të lidhjes demokratike të Kosovës, të atyre që janë e të tjerët që s'janë mes nesh, themeltarëve të kësaj shtëpie demokrasisë, që të rështuar prapa atit themeltar të Republikës së Kosovës, presidentit historik Dr. Ibrahim Rugovës, bën gjithë rrugtimin për liri, për pavarësi, për demokraci, atë që e pam të gjithë, atë që na shëndron si rikujtim i këtij misioni fisnik.
Ju faleminderit të gjithëve, qofshim të aftë të bëjmë e të ruajmë atë çfarë bët ju. Më lejoni që t'ju uroj mirë se ardhi në këtë manifestim demokratik dhe njëkohësisht identitar të Lidhës Demokratike të Kosovës dhe t'kaloj me njerë në pjesën procedurale. Në bazë të neni 17.17.5, kam thirrur kuvendin e 10 të Lidhës Demokratike të Kosovës. Para jush, të dashur delegat, ju keni materialet e këti kuvendi. Pjesë e këti materiali janë dhe 3 kartelat votuse me 3 ngjyra, e gjelbërta në rast të votimit për, e kuqja në rast të votimit kundër dhe kartela me ngjyrë të bardhë në rast të abstenimit. Ju ftoj që fillimisht të zgjidhim dy procesmbajtës dhe propozoj që për procesmbajtës të zgjidhen delegatja zonja Ema Nikçi dhe delegatja zonja Albulena Muja Bajraktari. Kush është për? Kundër? Abstenime, nuk ka, konstatoj zgjedhin e proces mbajtësve dhe i los dy proces mbajtësve të zgjedhura të zënë vendet përkatëse. Juftoj që tani të zgjedhim komisionin verifikus dhe për komision propozoj delegatët Armen Zemaj Kryesus, Anila Riqica Lugiqi dhe Pëllumb Bajqinovci. Kush është për? Ju falënderit, kundër, abstenim. Konstatoj formimin e komisionit verifikus të kuvendit të 10 zgjedhor dhe ftoj antarët e komisionit të sapo zgjedhur të zënë vendet e tyre. I nderuar kryesues, ju lutem që të bëni verifikimin e antarëve pjesëmarrës në këtë kuvend dhe më pas të merrni fjalën. Fjala për kryesusin. I nderuar kryetar, të nderuar delegat, musafir të respektuar, nga 355 delegat të deleguar nga gjitha degët në Kosovë dhe në mërgatën ton, pjesëmarrës të evidentuar janë 333 delegat. Kuvendi e ka kurumin e mjaftushëm që zhvilloj punimet e saj. Urime, suksese! Atëherë konstatoj që në kuvendin e 10 zgjedhor marrin pjesë 333 delegat dhe me këtë është përmbushur detyrimi statutar për vazhdimin e punës së këtij kuvendi. Juftoj tani të dashur delegat, aprovojmë rendin e ditës që e keni para jush, me një pikë shtesë pas pikës së 8, që është aprovimi i programit qeverisës së Lidhës Demokratike të Kosovës Rruga e Re, programit që e keni para jush. A ka të interesuar nga delegatët të diskutojnë rreth propozimit të rendit të ditës? Atëherë këtë rendite do ta hedhë në votim, a pajtoheni me të, kush është për? Kundër?
Abstenim. Konstatoj se rendi i ditës është miratuar me 333 vota. Më lëni që tani të kalojmë në pikën e radhës së rendit të ditës për përkatësisht zgjedhjen e kryesisë së punës. Propozoj për anëtar të kryesisë së punës delegatët si në vijim. Akademik Kujtim Shala si kryesus, sekretarin e drejtanishëm, delegatin zotri Imri Ameti, të tre nënkryetarët e drejtanishëm, delegatët Gazmend Muaxheri, Lutfi Aziri dhe Anton Quni, si dhe delegatët zonjën Jehona Lushaku Sadriu, kryetare Forumit të Gruas dhe zonjën Liria Kajtazi. A pajtoheni me këtë propozim, kush është për? Faleminderit, kundër, abstenim nuk ka. Konstatoj formimin e kryesisë së punës dhe lus kryesinë e punës. Z vendet përkatëse për të vazhduar tutjet punimet e këtij kuvendi. Dhe nga ky moment un kthehem si njëri nga 333 delegatët prezente të këtij kuvendi. Me punimet e kuvendit udhëheq akademik Kujtim Shala. Ju faleminderit. Kuvendit të 10 zgjedhor të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të nderuar mysafir, vazhdojmë si pas rendit të ditës me pikën 3, shqyrtimi dhe aprovimi rregullore së punës së kuvendit të 10 të LDK-s. Ju të nderuar delegat të gjithë e keni draft rregulloren, pra propozimin, bashkë me materialet të tjera, dhe unë hapë diskutimin për tekstin e draft regulorës. Kush e dëshiron fjallën? Êshtë një nga fundi nënën time të majtë, po nga këtu në sevrej me saksi. Shkem manaj me sa duke, delegati shkem manaj e ka fjallën. Urdërën i shkem. Faleminderit e nderuar kryesi i punës, të dashur delegatë kuvendit 10 zgjedhor. Atëherë e kemi për obligim që të njoftojmë delegatët e kuvendit lidhur me një temë diskutimi që ka qenë lidhur me një pikë të rregullore së punës së kuvendit, që ndërlidhet me çështjen e kandidaturave për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Statuti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, si akti më i lartë juridik, i garanton se cilin anëtar që të zgjedh dhe të jetë i zgjedhur, por në zbatim të Statutit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, statuti ka paraqitur që nxirren disa rregullore të punës, duke përfshirë rregulloren e punës së kuvendit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Njëra prej këtyre pikave tregon qartë që kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës zgjedhet nga delegatët e zgjedhur dhe kjo është në pajtim të plot me statutin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Prandaj, për që ta kemi qartë gjithë delegatët, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës duhet jetë delegat i zgjedhur i kuvendit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Faleminderit. Shumë faleminderit, zoti Manaj, për këto shpjegime. A dëshiron të flasë dhe dikush tjetër? A dëshiron dikush tjetër të marrë fjallën nga përbërja e kuvendit?
A dëshiron edhe dikush tjetër? Nëse jo, pyes antarët e kuvendit kush është për këtë draft rregullore të propozuar? Kush është për? Lus komisionin që të numëroj votat. Ju lutem bani kartonat lartë që të numërojnë gjitha votat. Faleminderit. Kush është kundër? Kush abstenon? Lus kryesusin e komisionit që të komunikoj rezultatin e votimit. Faleminderit, zotri kryesus. Nga 333 delegat të cilët janë të pranishëm, 331 kanë votuar për, asnjë kundër, asnjë abstenim, 2 nuk kanë marrë pjesë në votim. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, atëherë konstatoj që kuvendi unanimisht miratoj rregulloren e punës. Vazhdojmë me pikën e 4 të rendit të ditës, zgjedhja e komisionit kandidues. Të nderuar kolegë, për antar të këtij komisioni propozoj delegatët, zotin Besian Mustafa, cili do tjetë dhe kryesues, delegatën zonin Hikmete Bajrami dhe delegatin zoti Ilir Ferati. Kush është për? Faleminderit. Kush është kundër? Asnjë. Kush abstenon? Asnjë. Atëherë konstatoj që kuvendi formoi komisionin kandidues. Lutem antarët e komisionit që të zënë vendet e tyre. Vazhdojmë me pikën e 5 të rendit të ditës, zgjedhja e komisionit zgjedhor. Propozoj këta 5 delegat për antar të këtij komisioni. Zotin Florian Dushi, zonjen Doar Sakica Xhelili, zonjen Sibel Halimi, zotin Alban Zogaj dhe zotin Paris Guri, kryetari forumit të rinisë së LDK-s. Kush është për? Derit. A ka kundër? Një është kundër. Kush abstenon? Atër konstatoj se me vetëm një vot kundër, pas një abstenim dhe me gjitha votat tjera për, kuvendi miratoj këtë propozim dhe zgjodhi komisionin zgjedhor. Lusantarët e këtij komisioni që të zënë vendet e tyre. Atëherë në pikën e 6 të rendit të ditës, të nderuar kolegë delegat, ftoj kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Lumir Abdixhiku, që të mbaj fjalën e tij, e cila në pikat të shkurtra do të jetë dhe një raport i punës së tij dhe i organeve drejtuese të partisë. Zoti kryetar, e keni fjalën. Të nderuar delegat të kuvendit të 10 zgjedhor, të nderuar musafir të këtij kuvendi, përfaqësues të korrit diplomatik,
themeltar të LDK-s, familjar të veprimtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të dashur qytetarë të Republikës, zonja e zotrinj, jemi mbledhur këtu sot për shënuar kështu fazën e fundit të një procesi zgjedhor të nisur nga maji i këtij viti, formë e manifestimit demokratik të vullnetit të antarësisë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Delegatëve të këtij kuvendi, të 350 delegatëve të zgjedhur, u uroj për detyrën dhe përgjegjësinë e marrë, keni marrë më të shenjtën dhe njëkohësisht më të shtrenjtën, besimin e antarësisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Keni marrë detyrën e delegimit të kësaj përgjegjësie drejt organeve të reja të partisë, për të dhënë prirje e orientim gjatë 4 viteve të ardhme, jo vetëm Lidhjes Demokratike të Kosovës, por se dhe gjithë Republikës së Kosovës. Dhe kjo peshë është bukur e rëndë, por kjo peshë është denjë pikërisht për ne, prandaj dhe këtë peshë e marrim me plot kënaqësi. Kemi thënë gjithnjë se zgjedhjet në LDK janë festë, festë sepse ato manifestojnë vetë themelin e besimit tonë ideologjik. Atë të shprehjes së demokracisë, një vlerë e marrë si e mirëqenë për grupimin tonë politik, por më besoni është vlerë e jashtëzakonshme, sidomos në këtë anë e në këtë kohë, për të marrë vetëm se e mirëqenë. Në procesin e 10 zgjedhor, kjo fest ishte edhe më madhështore, sepse në vetëm përmbante pjesëmarrjen e plot 35.000 anëtarëve tonë, të shprehur në plot 877 nëndek në Kosovë e jashtë Kosovës në Mërgat. Ky nivel i maksimizimit demokratik është shenjë jo vetëm e një vitaliteti partijak të shtrirë në çdo anë, por dhe shenjë e një thirrje e një kushtrimi të antarësisë si pritje e tyre ndaj secilit prej nesh. Këtë pritje duhet të ushtrojmë si çdim ne, këtë pritje duhet të ushtrojmë si të djatht, patriot e besimtar të Republikës, mbi të gjitha si ndjekës të denjë të arkitektit të Republikës, ati themeltar të Kosovës, presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova. Dy vite e gjysë më parë, kisha marrë përgjegjësinë më të madhe jetësore, atë të prirjes së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dy vite e gjysë më parë, po qëndroja para jush me zotimin e rizgjetjes së rrugës përpara, si domosdoshmëri jo vetëm e shtëpisë sonë politike, por se edhe si detyrim patriotik i secilit nga ne, si shërbim ndaj vendit, si udhtim identitar i Lidhjes dhe i vetë shtetit. Dy vite e gjysë më pas, qëndroj para jush si dëshmi e këtij zotimi. Qëndroj me bindjet plota dhe të forta, se së bashku kemi arritur të bëjmë rrugën e ringritjes sonë të madhe, atë që e kërkonim të gjithë, atë që besonim se do ta gjenim të gjithë. E gjetëm sepse kemi ecur drejt, na gjeti sepse kemi ecur mbar. Dy vite e gjysë më parë, ne u gjendëm para një sfide të pazakont për ne dhe vetë Republikën. Të dalë nga një rezultat zgjedhor që të rëndon të mbi ne si më julti historik, të përballur me populizmin në përmasat të parë ira më parë, ne vendosëm të rëndojmë mbi vete jo dorëzimin e akomodimin, për peshën e përgjegjësisë dhe domosdoshmërisë së hapjes në faqe të re drejt së armës. Dhe kjo faqe e re ishte thjesht e bukur. Aty shkruam bashkë mirëkuptimin e unitetin e brendshëm, shkruam tregimin e hapjes së madhëve, të fitoreve të mëdha, të forcimit strukturor e organizativ, sikur se të ushtrimit të një politike që në thelb vazhdonte të mbante vlerat e djathta e patriotike si yje udhëzuese të ecjes sonë përpara. Koha nuk ishte në anën tonë, as numrat, as pritjet e mëdha që na shtroheshin si thirrje monumentale për fatin e vetë Republikës. Por besimi në Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe vetë popullin e Kosovës kishin mbetur para nesh si thirrje që kushtronte për vëmendjen tonë. Të dashur delegat, më lejoni që sot para jush në 20 pika përmbledhëse të provoj të raportoj për punën që kemi bërë bashkë në këtë kohë që nga kuvendi jashtëzakonshëm i 14 marsit deri më sot, 2 vite e 8 muaj saktësisht. Në testën e parë elektoral, atë që na vinte vetëm 6 muaj pas rënjes së madhe, ne kuptuam drejt dhe qartë këtë thirrje. Kuptuam jo vetëm potencialet tona të brendshme, jo vetëm nevojën monumentale për një fitore të madhe, por dhe shpresën e shtresuar në çdo anë të Kosovës për një lidhje që para se të jetë jona ishte e tyre.
këtë lidhje u adham. Mobilizuam çdo anë, vendosëm kandidat për kryetar e kandidat për këshilltar, që bëronin mund nga ta. Bëm fushat të pasër, programore të denjë për lidhjen demokratike të Kosovës. Ajo që fillimisht nisi si një mision mbijetese, pas rezultatit të 14 shkurtit, shpejt në u shëndrua në një dritaret që projektonte një fitore spektakulare. Mund të mos kenë besuar, mund të mos kenë kuptuar, për rëndësisht me shirë që ne, jo vetëm që besuam dhe kuptuam qartë rrugën për para, por atë vendosëm të ashtrojmë me plot bindje. Atë e pa me stubimeve të shumëta në çdo qytet e fshat në për Kosovë, me zjarët të madhë demokrat e të djathtë, që po merte flak në se cilin bashkë bisedim e ta. E kërkonin lidhje, e kërkonin këtë lidhje që po ndërtonin bashkë me ta. Kjo lidhje na u konfirmua në fest fillimisht në natën e 17 tetorit, e më pas dhe në atë të 14 nëntorit. Lidhja demokratike e Kosovës kishte fituar zgjedhjet lokale. Ky është lajmi i madh. Ajo po udhëheqte me kryeqytetin, me Prishtinën, po udhëheqte me Pejën, Lipjanin, Istogun, Vitin, Fush Kosovën, Dragoshin e Junikun. Kësa radhe të madhe qytetesh, shpejt ju shtua dhe obiliqi. Nga ky proces zgjedhor, LDK sot udhëheq me 9 komuna. Nga ky proces zgjedhor, LDK i more 176.000 vota për nivel lokal komunal, një rritje impresive nga 110.000 votë që 6 muajve më parë. Nga ky proces zgjedhor, LDK arriti të ketë plot 209 këshilltar. Të trija këto rezultate, si 9 komunat, si 170.000 votat, sikurse 209 këshilltarët komunal ishin rezultate që vendosnin lidhjen demokratike të Kosovës thjesht në vend të parë. Sot, këto ekipe fituese janë shëndruar në projektus të së ardhmës qytetarëve tanë. Ata vazhdojnë të jenë shpresa e vetme e zhvillimit, e ndërtimit, e projektimit të vendit si vend evropian. Kryetarët tanë, këshilltarët tanë, ekipet tona lokale, janë në shërbim të përditshëm ndaj vendit e vetë qytetarëve tanë. Janë ekipe që punojnë fort dhe përkundër pengesave të mëdha politike, janë modele me mbështetje të mëdha në çdo matje. Puna e tyre e madhe është suksesi ynë i madh. Ndonëse fitoria madhe në zgjedhjet lokale ishte arritje spektakulare, jo vetëm në rikthimin e besimin ndaj nesh dhe thënë të drejtën dhe brenda nesh, por edhe në mirëmbajtjen e balanceve demokratike në skenën kosovare, ajo për ne ishte vetëm një hap i radhës. Kohë për fest të vazhdueshme nuk kishte, vullnet për mburrje arrogancë nuk kishim. Me njëherë pas zgjedhjeve lokale ne vendosëm të merrnim me forcimin tonë të brendshëm. Kështu, me vendim të këshillit të përzishëm, ne shpallëm zgjedhjet e jashtëzakonshme në të gjitha degët, ku fatkesisht rezultatet e dy sikleve elektorale nuk ishin të kënaqshme. Këtyre zgjedhjeve i paraprinte një analizë e detajuar e ekipeve tona, që në përmjet vizitave në teren, konsultimit të gjerë me antarësi, e diskutimeve tona të brendshme i kishin ofruar kryesisë qendrore të partisë raporte të detajuara. Zgjedhjet e jashtëzakonshme u mbajnë në 9 degët tona në për Kosovë, duke ofruar ekipe gjithë përfshirëse me përplot energji, plot vullnet e plot angazhim. Në këtë kohë, ndonë se kishim kaluar 6 vite të plota, Lidhja Demokratike e Kosovës organizoi dhe zgjedhjet në forumin e gruas, një nga trupat më thelpsore të aktivizimit tonë partijak. Ky proces kulmoi me 13 korrekt vitit 2022, me zgjedhjen e profesoreshës Jehona Lushakos Adrije në krye të forumit të gruas, si drashëgëmi e përgjësis nga një zonë tjetër e nderuar, Lirie Kajtazi. Sot, Forumi Gruas vazhdon të jetë një platformë breslënse e mobilizimit politik të grave dhe vajzave të reja në çdo qytet të Kosovës. Zgjedhje u mbajtën dhe në Forumi Rinor të Lidhjes Demokratike të Kosovës, sërish, pas një periudhe 6 vjeçare, mes dy kuvendeve të forumeve, me votat e 329 delegatëve të rinj të deleguar nga çdo degë e Kosovës, Paris Guri u zgjodh për mandatin 4 vjeçar. Parisi dhe gjithë kryesia forumit rinor dhe jo vetëm kanë arritur që në një vit kohë të freskojnë dukshëm aktivitetin rinor të Lidhjes Demokratike të Kosovës, gjithandej Kosovës.
aktivitetet e tyre jo vetëm që janë breslënse në mobilizimin e të rinjve të rejave, por se janë shëndruar në një platformë kreative të ushtrimit vizionit ton identitar të djath e rrugovist tek të rinjt kosovarë. Në prill të vitit 2022, pak muaj pas përfundimit të zgjedhjeve lokale, ne mbajtëm konventin e parë programore lidhja për të ardhmen. Në këtë konvent, nëpërmjet 6 grupeve diskutuese, ne shtruam çështjet më etike për vendin, si bazament i një angazhimi të madh që do pasonte. Folëm për të ardhmen e djathtës në Kosovë, për politikën e jashtme, mërgatën dhe bashkëpunimin rajonal, për zhvillimin, për arsimin, për shëndetësinë, për shtetin dhe sigurinë, për mirëqenien dhe avancimin shoqënor e për qeverisjen lokale. Nga konventa lidhja për të ardhmen u formuan plot 28 grupe punuese, në atë që shpejt do shëndrojë si bazament i një programit të jashtëzakonshëm politik. Krahas lidhjes për të ardhmen, ne nisëm procesin e lidhjes për mërgat. Ne nisëm procesin në lidhjes në mërgat në përmjet formimit të një ekipi politik, nisëm punën me bashkëdhjetëtarët tanë. Vizituam struktura e DEG që kishin mbi 2 dekada pa një vizit e të bëj masiv. Atje rigjetëm jo vetëm kurreshtjen për rikthimin ton të shpejt, por dhe vullnetin për organizime strukturore, sikur se në ditët e para të lidhjes tonë. Mbajtëm 3 tubime masive me bashkëdhjetëtarë vetëm në Zvicër, një në Gjermani, një në Benelux. Mbajtëm 10 takime individuale me nëndek. Rizgjimi i madhë në mërgatë u kurorzua së fundmi me një proces zgjedhor të brendshëm që përkonte me formimin e 3 degve në Zvicër, me 29 deg aktive, e 4 degve në Gjermani me 18 deg aktive, 2 degve në Skandinavi, e me kuvende mobilizuese e impresive në Benelux, Austri e Angli. Rizgjimi i madhë në mërgatë është presë për LDK-n dhe këtu dua në veçanti të falenderoj ekipin politik për mërgatë që kanë qëndruar në diaspor për pjesën më të madhe të kohës. Anton, Sokol, Armend, Shkumbin, ju faleminderit. Mërgjimtarve tani bën po ashtu dhe 2 pritje në serinë qendrore. Ky manifestim tashmë është bërë tradicional. Takimi me ta në ambientet tona është takim me zantarve të së njëjtës familje, të së njëjtit besim, të së njëjtit ideal, që ndonë se jetojmë në lokalitete të larkta, vazhdojmë të ndrojmë njëjt për Kosovën. Gjatë 2 viteve të shkuara, si zotemi dhënë para kuvendit të 9, kemi nisur procesin e regjistrimit të antarësisë sonë. Nëpërmjet një platforme digjitale regjistro.ldk.org dhe një mobilizimi promovues nëpër Kosovë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka regjistruar mbi 35.000 antarë. Ky proces jo vetëm që ka shërbyer në përmirësimin e formave të komunikimit mes organeve vendimarrëse të partisë dhe antarëve tonë në secilin e lokalitet, po ka shërbyer edhe si evidentus demokratik gjatë gjithë procesit tonë të brendshëm, duke siguruar transparencë, mobilizim dhe njëkohësisht triumfin e vetë demokracisë. Në këtë periudhë, ne kemi nisur procesin më të madhë dhe njëkohësisht të vetëm në skenën politike, të komunikimit të drejtë për drejtë me qytetarë në përmjet platformës LDK ju dëgjën. Në përmjet takimeve tona me qindra e mira qytetarë në mbanë Kosovës, ne kemi arritur të kuptojmë nga afër brengat, halet dhe vetë pikpamjet e qytetarëve tanë për Kosovën. Lidhja jonë me ta është lidhje për të ardhmen e vetë Republikës. Bashkëbisedimi me qytetarët tanë ka qeni hapër. Bashkëbisedimi me qytetarët tanë ka qeni drejtë. Bashkëbisedimi me ta ka qeni motiv punë e angazhimi për secilin që këtë foltore populore e shifte si prioritet. LDK ju dëgjon duhet jetë një proces i vazhdushëm i komunikimit i lidhjes tonë. Sepse, për derisa mbajmë afër vetën me qytetarë, për derisa i shtrojmë hapër pikpamjet tona me ta, ne përmbushim misionin ton parsor të një lidhje nacionale që programin e vetë politik e mbanë si program kombëtar në gjithë Kosovën. Dhe ishim pikrisht takimet në ciklet LDK ju dëgjon, së bashku me grupet punuese të dala nga konventa e parë lidhja për të ardhmen, që na dhanë programin politik Rruga e Re për Kosovën. Ky program, i punuar nga 270 profesionistë ekspert, të brendshëm e të jashtëm padallim, i artikuluar në 22 kapituj, i shoqëruar me konceptin politik Rruga e Re dhe me vizionin e vlerave identitare të Lidhjes Demokratike të Kosovës, përbën një udhërofim për secilin veprimtar të LDK-s,
Mbi të gjitha, përbën një rrugëtim të qartësuar për Republikën e Kosovës dhe popullin e saj, drejt ndërtimit të rrugës së ardhme euroatlantike e rrugës zhvillimore. Këtë rrugëtim ju e keni të dashur delegat para vete në këtë kuvent, dhe ky kuvent sot duhet ta votoj përfundimisht si program tonin politik. Këtë regim, lidhja demokratike Kosovës do t'a shpalos sot në ora 17, në konventën madhështore të rrugës së re, me një pjesëmarrje masive të qytetarëve tanë që po vinë në këto momente nga gjithë anët e Kosovës. Në ndërtimin e programit tonë politik dhe orientimit tonë rrugëvist për të ardhmen, përveç dëgjimit e bashkëbisedimit me qytetarë, përveç punës së vazhdueshme me profesionistë nga çdo sferë, kam zhvilluar takime të gjëra konsultative me aktorë të jetës publike në vend. Kështu, në qershor të këtij viti, kam bajtur 4 tryeza të gjëra konsultative me media, opinionistë e gazetarë, me organizata të shoqërisë civile, me diplomat e ligjërues universitar e me përfaqësues të sektorit privat, atyre që përbënin 80% e ekonomisë në vend. Një përgjigje gjërë pozitive, ndaj thirrjes sonë ishte shenjë e qartë e një interesimi gjithshoqëror, por se për tek saj dhe në veçanti nga diskutimet brenda, ishte shenjë e qartë e një brengë të madhe që prekte secilin aktor në këtë vend. Brengë mbi fatin e demokracisë, brengë mbi fatin e lirisë, breng mbi fatin e vetë Republikës dhe aliancat e saja identitare. Përgjatë dy viteve të fundit, kam zhvilluar vizitat vazhdueshme në teren, së bashku me bashkëpunëtor, në takime të përditshme me grupit interesit, mësues, student, mjek, sportist, përfaqësues të artit e kulturës, me ndërmarrës e inovator, me trinë të reja që në vazhdimësi bëjnë Kosovën që ne pikërisht e ndrojmë. Kemi parë nga afër, kemi dëgjuar mund nga ta, anën më të mirë Kosovës, vullnetin e jashtëzakonshëm që kanë, sikur se dhe anën tjetër të rrëfimit, të halleve e brengave e si thirrje të padëgjuara nga populizmi që kanë gufatur secilin që mendon ndryshe nga ta. Për ta dhe për të tjerët si ta, ne duhet të jemi zë. Atyre dhe të tjerëve si ta, duhet të japim zë. Si kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, në çdo paraqitje publike, kam dhënë më të mirën për të shpërfaqur këtë zë. Si parti politike e qendrës së djathtë, e njohur për parafrim e jo polarizim, kemi dhënë gjithë bashkë fotografinë e njerëzve tanë që vërtet e meritojnë. Si kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, kam bërë përfasimin tonë politik edhe jashtë vendit. Në maj të vitit 2022, së bashku me bashkëpunëtor nga kryesia qendrore dhe jo vetëm, ka marrë pjesë në Kongresin zgjedhor të Partive Popullore Evropiane. Në përmjet një adresimi publik para 500 delegatëve evropian, kam shtruar pikpamjet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, si kurse edhe pikpamjet e vlerat e popullit Kosovës, që aspiron vendin e vetë meritor të barabartë mes popujve evropian. Në këtë kongres kam zhvilluar takime bilaterale dhe të përbashkëta me udhëheqës aktual të institucioneve evropiane dhe shteteve evropiane. Kam pas deri të takoj udhëheqës kryeministra president të shteteve evropiane, lider të opozitës e bartës të funksioneve politik. Në këtë kongres, Lidha Demokratike e Kosovës, në përmjet sponsorizuesve aleat, ka arritur të kaloj njërën nga 6 rezolutat e kongresit, që kishte të bënde me thirrjen për liberalizimin e vizave për Republikën e Kosovës. Të 4 rezolutat tjera kishin të bënin me agresionin rus mbi Ukrainë. Dhe këtu dua të falenderoj në veçanti sponsorizuesin e kësaj rezolute, që sot është në mesin ton, eurodeputetin, mikun e madh të Kosovës, mikun e madh të Lidhës Demokratike të Kosovës, zotin Lukas Mandall. Lukas, faleminderit. Gjithë punën që do bëni për Kosovën. Është falë miqve si ju dhe të tjerëve plot që Kosova ka arritur të dërgoj zërin e vetë të drejtë në skenën ndërkombëtare. Në përfasimin e domosdoshëm dhe besa identitar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kam zhvilluar natyrshëm dhe një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje jam pritur në Departamentin Amerikan të Shtetit, në Pentagon, në Senat e në Kongres, duke riafirmuar edhe një herë orientimin vlerësor të LDK-s
drejt një misie të përhershme të Kosovës dhe popullit të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vet popullin amerikan. Në shumë takime në këto institucione, tempoj të demokracisë botërore, kam zgjetur kujtime të gjalla të bashk takuzve e bashk biseduzve të presidentit historik dr. Ibrahim Rugova, si një testament jo vetëm i relacionit të veçantë Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe në fjalë të senatorëve, kongresistëve e zyrtarëve shtetëror dhe relacionit special që SHPA-t kanë me lidhjen demokratike të Kosovës. Në pranverë të këtij viti kam zhvilluar një vizitë në Paris. Aty jam pritur në Ministrinë e Punëve të Jashtme, në Parlamentin Francez e në Pallatin Prezidencial Elysee. Në Prishtinë ndërsa LDK ka qenë adresë e takimeve të shumta me diplomat perëndimor, kryeministra, president vizitues në Kosovë e gjithë korin diplomatik prezent në Republikë. Në të gjitha këto takime, kemi shtruar mikpritjen tonë të zakonshme tradicionale, sikur se dhe vizionin e pikpamjet tona për vetë të ardhmen. Kam shtruar dhe bindje tona për të gjitha proceset e vështira politike në për të cilat kalon Republika Kosovës sot. Kohrat mund ndrojnë, fuqia jonë politike mund varjoj, për një gjë është e pandryshushme, lidhja demokratike Kosovës si fuqi politike në sesilin etap, e në sesilin rol, e në sesilin proces historik të Republikës së Kosovës. Kemi paraprir, e i kam paraprir, dhe kam i promovuar, njëkosisht hapjen e partiz ndaj figurave të reja, profesionistëve të zotë, njerëzve më të mirë që vendi ka. Kemi thënë gjithherë se LDK nuk ka njerëz për të humbur, siç nuk ka traditë për të refuzuar më të mirët. Përkundrazi, LDK ka për detyrim të afrojë rreth vetës secilin intelektual, secilin patriot, secilin besimtar në rrugtimin ton identitar për të bashkuar me strukturat tona për të bërë gjithnjë një. Dhe këtë bëm pikrisht. Gjatë dy viteve të fundit, lidhje son ju bashkuan individ me integritet, kryetar komunash, deputet, ligjerus universitar, aktivist të jetës publike e shoqërisë civile, erdhen me plot vullnet, i pritëm me më shumë vullnet. Sot jemi të gjithë një. Ata, si kurse të tjerët, kanë marë besimin e strukturave tona në çdo nivel. Një shenjë e tillë e gjërsisë pranuese është vitalitet që mban gjallë dhe për të gjallë gjithë frymën rugoviane të lidhjes demokratike të Kosovës. Idetë dhe vlerat tona i mbijetojnë kohës, ne të tjerët jemi vetëm se kalimtar. Bashkimi i tyre me LDK-n, pa krahasueshëm me çdo subjekt tjetër, e bën të qartë dhe një fakt, se lidhja është alternativa e vetme serioze për njerëz që synojnë karrierë politike e shërbim ndaj vendit. Në kuvendin e fundit zgjedhor kam qëndruar me zotimin e hapjes së shkollës sonë politike, si formë shtrimit të vlerave, bindjeve e pikpamjeve tona tek të rinjtë. Shkolla politike Ibrahim Rugova e themeluar me vendim të kryesisë, sot është në fazën finale të lizjes të nisjes së ligjërimeve në gjeneratën e parë. Kjo shkollë, me një kurrikul të pasur politike dhe jo vetëm, sot mbështetet nga NDI, USAID dhe SDC. Ajo shëndruar me njëherë në adresë të qindra të rinjve të rejave që synojnë edukimin tonë politikë. Për gjatë kësaj kohë, jam angazhuar me gjithë bashkëpunëtorë, të mbajmë lartë fenerin e dritës rikujtuese për gjithë veprimtarët tanë, për prisin tonë historik presidentin Rugova, për trashëgimin e ti institucionale politike, për burrat e gratë e shumët që më nuk janë në mesin tonë. Në përmjet vizitave që i bënim kryesisht në përvjetor, në përmjet shënimeve të përvjetorëve historik, ne gjithë bashkarisht kemi dërguar jo vetëm mbështetjen për familjarët e të afërmit e tyre në ditët e rënda të tyre, për dhe zotimin se rrugtimi ynë do të ketë gjithnjë ata për motiv drejtimi e veprimi. Rëndësi të veçantë i kemi dhënë dhe hapësirave punuese në LDK, në seri qendrore e në për çdo deg tonë në gjithandej Kosovës. Sot hapësira tona janë ambiente që mbajnë aktivitetet të përditshme për gjitha trupat punuese. Aty gjejmë një sekretariat organizativ që koordinon në bazat përditshme aktivitetet në qendër dhe në për gjithë Kosovën. Aty gjejmë hapësira permanente për forumin e gruas dhe forumin rinor të LDK-s, gjejmë hapësirat për shkollën politike, për bibliotekën e LDK-s, për ekipet e komunikimit e prantarët e kryesisë që në bazat e përditshme artikulojnë mendimin politik në publik. Jam zotuar pashtu se dy vite më parë që LDK do të eksploroj dhe format të reja të komunikimit me antarësi e me qytetarë për qenë në hap me kohën, sot komunikimi ynë është një model
i vërtet politik në Kosovë dhe jo vetëm. Si pjesë e opozitëbërjes parlamentare, Lidha Demokratike e Kosovës në Kuvendin e Republikës kanë ndjekur politikën institucionale të përgjithshme për interesa shtetare të Republikës dhe në mbrojtje të demokracisë dhe lirisë së mendimit. Grupi ynë parlamentar, për kundër kërkesave jo të pakta publike, nuk ka replikuar opozitëbërjen destruktive e polarizuese bërë standard deprimi në këtë vend. Për kundrazi, duke ruajtur e duke kultivuar me plot përkushtim sjelljen tonë politike, grupi ynë ka arritur të shëndrohet në zë udhëheqës opozitar në vend. Kam thënë gjithherë, ne nuk bëhemi si ta, sepse si jemi si ta, ne thjesht jemi Lidhja Demokratike e Kosovës. Ky grup parlamentar ka arritur me plot sukses që tendencat kapse të pushtetit, ato që atakojnë vetë themelet e demokracisë, të trajtojnë në gjykatë kushtetuese, duke dëshmuar kështu i vetëm pavësinë e popullistëve për dhemendësinë e tyre mbi kushtetuese. Dhe për fund, i gjithë angazhimi ynë, 2 vjet e gjysmë, u kurorëzua me zgjedhjet e brendshme të LDK-s. Ato nisën në maj këtij viti dhe, siç theksova në fillim, u shëndruan shpejt në manifestim masiv të pjesëmarrjes së antarësisë. Kuvendet tona në për çdo ndjekje ishin demokratike, masovike, transparente e përbashkuese. Gara jone brendshme ishte shenjë e pjekurisë zonë institucionale, ndërsa pjesëmarrja e antarësisë ishte konfirmim i mbështetjes në shtyllat fundamentale të vetë partisë. Këto zgjedhje këtëherë kishin disa elemente shtesë, krahasuar me gjitha zgjedhjet paraprake. Fillimisht ato paraprishin për një reorganizim gjeografik që prekte kryesisht qendrat e mëdha, me fokus në Prishtinën dhe me fokus në degët në Mërgat. Vetëm në Prishtinë kemi reorganizuar plot 86 ndeg, me një pjesëmarrje rekorde prej 5600 antarësh në to. Sikurse në ndegët tjera, sikurse në ndegët ekzistuese, gjitha në tërsi, mbanin kuvende me mas të konsiderueshme prezente, po mbi gjitha me një rigjenerim strukturash, jo vetëm në moshë, por dhe në barazi gjinore e në diversitet profesional. Në këto parë zgjedhje, rëndësi të veçantë i dha barazisë gjinore, duke siguruar me automatizëm që fillimisht nënkryetarët të jenë të gjinisë ndryshme prej kryetarëve. Po ashtu, u siguruam që përfasimi delegatëve në kuvendin e 10, sikur se antarët e kryesive të zgjedhura, të kenë një balans. Në jo pak dek, ky balans u te kalua, për këtë jemi falenderus e mirënjohës të gjithë. Zonja e zotrin të dashur delegat, uroj të kuptoni që procesi ynë i brendshëm nuk ka të bëj vetëm me ne. Ky proces është përcaktues për fatin e vetë Republikës, për fatin e brezave të tashëm e të ardhëm e brezave që vinë. Republika e Kosovës sot udhëhiqet nga popullist mos besues të saj. Republika e Kosovës sot udhëhiqet nga një gjuhë polarizuese, ndarëse e përçarëse, që nuk i lejon vendit tonë të bëj hapat e mëdhenj. Republika e Kosovës sot vazhdon të pranoj goditje të vazhdueshme ndaj themeleve të saja mbi themelat themele u ndërtua liria jonë si koncept veprimi politik e si e drejt popullore, u ndërtua shtetësia jonë si produkt i një sakrifice shekullore e vetë demokracia si vlerë e popullit Kosovës. Polarizimi i shfrenuar i shoqërisë, i shtyrë nga një qeverisje populliste ndarëse, jo vetëm që ka thyer koezionin thelpsor për rritjen e vetë shtetit, por gjithashtu ka mbytur frymën kolektive të vetë shoqërisë, siç dhe ka mbytur aspiratat individuale të secilit. Ajo që dikur ishte një shoqëri e lidhur për nga historitë dhe aspiratat e përbashkëta, tani e gjen veten në graskën e retorikës përçarse dhe hendekut ideologjik. Prandarja dhe jo përbashkimi jo sot janë vlerë. Propaganda dhe jo angazhimi sot janë mjet. Në një shoqëri ka të ndarë potenciali përparimtari prosperus, është jo vetëm i pashfrytzuar, por dhe i mbytur deri në përmasa të papërdorshmërisë për një kohë më të gjatë edhe pas kapërcimit populizmit. Ju duhet ta kuptoni se sot Kosova nuk ka politikë publike. E kur thuar në diskutime mbi shkuarën e ardhme ajo nuk po bëhet dot. Një vend e një shoqëri që përmend më shumë vitin 2013 sesa vitin e 2030 nuk ka as mendjen as energjin të bëjtardhmen. Të kurthuar në shkuarën, ne sot po humbim dy pasurit më të mëdha tonët.
kohën dhe njerëzit. Derisa koha po na kalon, njerëzit po na ikin. Si gjenerat politike do të mbani me mend, jo për proceset tonat brendshme, por për veprimin ton politik, kur momentet përcaktuese marrin formë. Projekti ynë identitar, i një Kosovet pavarër e sovrane, të antarësuar në NATO dhe BE, e me misit përhershme me shtetet e bashkurat Amerikës, është në kërkim të veprimi ton politik. Dhe ky është mesazhi im sot për ju. Sot, gara e brendshme përfundon. Sot, nis betejë jonë për Republikën e Kosovës. Sot, në zgjedhje gjejmë fest, pas zgjedhjeve ringritemi si një. Dhe në këtë ringritje tonën, mos të ndani të luftoni e përpiqeni për atë që mendoni se është e drejtë për Republikën tonë, për ardhmën tonë, për Kosovën. Se cilin ndryshim i madh nis nga një guxim individual për shënuar faqe të reja të historisë. Zëri juaj, qofë si zë ushtrues mes disave, qofë si zë kumbues në masë, zë i ndryshimit të madh. Nxiteni këtë ndryshim për veten, për rrethin tuaj, për fëmijët tanë dhe Republikën e Kosovës. Ky mesazh le të jetë thirrje për çdo rrogovist, çdo djathtë, çdo patriot Kosovë në mërgat. Le të bëhemi bashk, le të shtrim dorën njëri tjetrit, gjitha regionet, gjitha brezat, gjitha anët. Le të rreshtohemi prapa një ide një ëndër që sot kërkon angazhimin ton monumental. Le të ndërtojmë shtëpinë ton demokratike, lidhjen ton politike, lidhjen ton demokratike. Le të japim vetes një organizim politik si asnjëherë më parë e Kosovës, gjeneratave të tashme të ardhme, shtetin që kemi ndruar gjithherë e përherë. Në fund, fare, duke kërkuar falje për këtë zgjatje e ndëruar kryesi, teksa që ndroj këtu para jush, duhet të them nga brendësia e zemrës, që ka qenë derë dhe privilegjë jetësorë t'ju pri në këto dy vite e gjysmë kohë. Të trashëgosh një detyrë kaq me peshë, të prish formacionit më të vjetër politik në vend, të trashëgosh ulësën politike të presidentit historik Ibrahim Rugova, presidentit Sejdiu e kryeministrit Mustafa, të shtysh idealin e gjithë burrave grave të lidhjes sonë, që për 34 vite kanë bërë vetë historinë, nuk ka qenë asnjëherë lehtë. Para se të ishte privilegjë, prirja e juaj dhe lidhjes demokratike të Kosovës e antarësisë sonë ishte përgjithësi. Dy vite e gjysmë mund të kenë shkuar shpejt, po për mua ishin bukur gjatë. Dhe ndonë se reflektojmë për këto dy vite e gjysmë të kaluara, them se nuk shoh hijen e kohës, por arritjen e madhe të lidhjes sonë. Jo gjurmën e asaj që kemi qenë, por punët e mëdha dhe planin e asaj që bëmë e që do të bëhemi. Në këtë periudhë, dua shpreh falënderimin tim për mikuptimin e familjes sime, gruas Albinës, dy vajzave e Rësirozit, cila tashmë kishin kuptuar se tashmë gjithë ne bashkë ishim bërë pjesë e një familje më të madhe e më unike. Në këtë familje bënin pjesë burrat e gratë më të jashtëzakonshëm që kam takuar ndonjëherë. Kemi kaluar momente të vështira, kemi kaluar momente të gëzimit, të rigjetjes së vetit e të fatit tonë të përbashkët politik, të ringritjes së mision të këtësile shkryeshim gjithë. Gjdo sfit që kemi pasur ka qenë një dëshmi e që ndryshumëri sonë, gjdo triumf një ndërim i unitetit tonë. Dhe në gjithë këtë rëktim, kam marrë më të mirë nga jo. Kam gjetur njerëzorën, kam gjetur idealin e domës dëshëm për shtyrë vendin një hapë më tutje. Kam gjetur vetë për kushtimin që bëndet mundur këtë esje edhe kur duke rëndë, edhe kur duke e pa mundur. Më keni qëndruar afër si një familje vërtet, më shumë se sa një familje politike, asgjë mangut në këtë rrugëtim. Për këtë do të jem mirënjohës për herë. Shpresoj po ashtu të kem ushtruar para jush me paq për ulje për kushtim, besimin që kjo shtëpi e demokracisë më ka vënë bisupe dy vite më parë. Shpresoj të kem arritur të përmbush pritjet tuaja, shpresoj mbi gjitha të kem arritur të cilëm si një rrugëvist i vërtet.
Zoti e bekof lidhjen demokratike të Kosovës, Zoti e bekof Republikën e Kosovës, popullin e Kosovës, e gjithë me shtonë. Ju falënderoj. Të ndëruar antar të kuvendit, ndëruar mësafir, më lejoni që tani në emër të Partisë Populore Europiane, atë familjes më të madhe politike të bashkimit Europian, për një fjalë përshëndetëse të ftoj eurodeputetin, mikun e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të Kosovës, zotin Lukas Mandova. Dear friends, dear Lumia Abtushiko, President Abtushiko, dear Madame Aldana Abtushiko, it's obviously a sunshiny day in Pristina when LDK convenes. And I have the impression since there is an LDK mayor in office in Pristina, there are more and more days in good conditions in this beautiful town, in this beautiful country. LDK does it the right way. Respect Mayor Rama, respect Alban Sogai, respect all the LDK mayors and local officials all over the country. LDK is already showing what it is capable of under the leadership of Lumia Abtushiko. I'm proud to be part of this political family. And frankly, it's my deepest honor and pleasure to speak at the assembly of the political home of the founding father of the youngest state of Europe, the Republic of Kosovo, to speak at the assembly of nothing else but Ibrahim Rugova's party. That's an honor, that's a pleasure, that's historic for me in my life, and this is meaningful beyond words. As I have never acted party political within Kosovo, I know my political family, the European People's Party's family. And visiting LDK today, observing LDK for many years, I'm more than ever reconfirmed that this is the right political family for me, and this is obviously the right political family for you. You're acting evidence-based, practical for the people, on the side of the people. That's why LDK belongs to European People's Party, and the European People's Party belongs to LDK. While I respect each and every democratically legitimized official of the Republic of Kosovo, I clearly see LDK as the hope for this country. And this is more clear than ever before now, due to what Kosovo needs. I can only speak from outside, but what Kosovo needs, in my view, is friends all over the world, and LDK and Lumia Abtushiko know how to make friends. What Kosovo needs is diplomatic behavior in order to receive
these kind of recognitions by the minority of states on this planet, which would be crucial to take part in international endeavors, organizations for memberships in UN and beyond. And LDK, historically and in present times, under the leadership of Lumia Abdushikyo, is obviously capable to do it diplomatically right. Thank you for that. And thirdly, what Kosovo needs are reforms in domestic politics, health, education, social welfare, so many fields. And if there is something Lumia Abdushikyo and his team have proven over these 2.5 years Lumia has just talked about, then this is that this leadership is capable of undertaking reforms. You have shown it with LDK, you will show it with the Republic of Kosovo, and I look forward to that. While I observe the situation of Kosovo, I have a personal dream. My personal dream is that Lumia Abdushikyo and his team will be in leadership for this country for many decades, because this is the perspective. And my vision is even more personal, that colleagues like Anton Chuni and Jehona Lutashu will become also colleagues in the European Parliament one day, when Kosovo will be a member state of the European Union and you will be elected there, not only the European Parliament, but also in our European People's Party's group. And it will be for the better of the people for the future. For me, it's clear, LDK, in my view, this abbreviation has a very special meaning, and you are all presenting it to the public and serving your country with this special meaning. To me, LDK means love and dedication for Kosovo. Thank you for that. Parliamentarians, all the best. Shumë faleminderit zoti Mandl. Atëherë të nderuar koleg, vazhdojmë sipas rendit të ditës. Jemi te pika 7 e rendit të ditës, zgjedhja e kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Duke u bazuar në nenet 17.3, 19 dhe 25 të Statutit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, si dhe në nenet 18, 19 dhe 20 të Rregullorës së punës së Kuvendit të 10 të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Kuvendi zgjedh kryetarin me mandat 4-vjeçar. Kuvendi zgjedh kryetarin një nga antarët e tij, pra një nga të deleguarit. Sipas normativës që kemi ne, ftoj kryesuesin e komisionit të kandidaturave që të paraqes propozimet për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Urdhëroni. Faleminderit kryesues, ftoj të gjithë delegatët të pranishëm në kuvend që të dorëzojnë fizikisht kandidaturat pranë komisionit kandidues. Ju lutem të dorëzoni propozimet me shkrim të komisionit kandidaturave. Zoti kryesuese, keni fjalën në emër të komisionit. Faleminderit kryesues. Po japim edhe një mund. Edhe ndonjë propozim. Besian, më fal, ju lutem përfaqësues të medieve mund të qëndrojnë në sallë. Pra, nëse keni interes, mund të qëndroni edhe në këtë pikë të rendit të ditës. Faleminderit shumë. Besian, mund të vazhdoni. Faleminderit shumë, kryesues, zoti Shala. Ne si komision kandidues kemi pranuar vetëm një kandidaturë,
është dërzuar në emër të 5 degëve të Prishtinës. Nëse më lejoni kryesues të lexoj dhe dokumentin. Pra është drejtuar kuvendit të 10 zgjedhor të LDK-s sot me 19 nëntor 2023 në emër të 5 degëve të LDK-s në Prishtinë paraqesim këtë propozim për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Dr. Ljomir Abdizhikun. Këti propozimit të nëshkruar nga 5 kryetarët e degëve të Prishtinës, i është parshkangjitur dhe të dhënat bin kandidatin të cilën me kërkesën në tyre dhe po e lexoj. Pra është një biografi e shkurtër e Dr. Ljomir Abdizhikut. Dr. Ljomir Abdizhiku u lind më 1983 në Prishtinë. Shkollimin e mesëm e mbaroi në Gjevdedota po ashtu në Prishtinë dhe në vitin 2004 diplomoi në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Prishtinës. Gjatë periudhës 2005-2006, Abdizhiku qëndroi në Britani të Madhe, ku vazhdoi studimet postdiplomike. Aty, në Universitetin Staffordshire, mori titullin Magjistër Shkence në fushën e ekonomisë. Në vitin 2009, fitoi bursën universitare nga Universiteti Staffordshire për studime të doktoratës. Në vitin 2013, Ljomir Abdizhiku mori titullin Doktor Shkence i Ekonomisë nga ky universitet në temën e politikave fiskale. Gjatë periudhës 2010-2017, Ljomir Abdizhiku udhëhoqi me Institutin Reinvest. Si hulumtues ekonomie, ai krijoi raporte ekonomike me interes për Kosovën. Gjatë po të njëjtës kohë, Doktor Abdizhiku mori pjesë në projekte ndërkombëtare jashtë Kosovës. Ai ka të publikuar disa punime shkencore në revistat prestigjioze ndërkombëtare, me fokus të veçantë në ekonomi, përkatësisht politika fiskale dhe evazion fiskal. Që nga viti 2007, Dr. Abdizhiku është ligjërues universitar. Ai vazhdon edhe sot të ligjëroj në lëndët e mikroekonomisë dhe makroekonomisë. Ljomir Abdizhiku u antarësua në Lidhjen Demokratike të Kosovës në vitin 2017. Në zgjedhjet e po ati viti, a ishte një ndër deputetët më të votuar të LDK-s. Të njëjtën mbështetje votuese konfirmoi edhe në zgjedhjet e viteve 2019 dhe 2021. Në vitin 2019, Dr. Abdizhiku u zgjodh antari kryesisë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, gjësa në vitin 2020, Dr. Abdizhiku shërbeu si Ministër Infrastrukturës dhe Ambientit në qeverinë e Republikës së Kosovës. Më 14 mars 2021, ai u zgjodh kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në udhëheqjen e tij, në testin e parë elektoral, Lidha Demokratike e Kosovës fitoi 8 komuna, përfshirë dhe kryeqytetin. Me gjithse 170.000 vota për asamble lokale e 209 këshiltar komunal, Lidha Demokratike e Kosovës u shpall fituese e këtyre zgjedhjeve. Gjatë dy viteve të fundit, kryetari Abdizhiku drejtoi Lidhjen Demokratike të Kosovës në procesin e vështirë të ringritjes së madhe. Ai udhëhoqi me vizion të djathtë e rrugëvist në për gjitha proceset e brendshme politike, duke e rikthyer lidhjen tonë demokratike në një parti të fuqishme, të përbashkuar e me potencial të jashtëzakonshëm. Ljomir Abdizhiku, miku im, është i martuar me Albinën dhe është baba i dy vajzave Tandiri. Shumë faleminderit zoti kryesues. Edhe një herë, nëse keni propozime me shkrim, ju lutem t'i ja dorëzoni komisionit të kandidaturave. Nëse jo, në bazë të rregullores së punës së kuvendit, pyes antarët të kuvendit a kanë ndonjë kandidaturë tjetër. A keni propozim tjetër? Kuvendi nuk ka kandidaturë të drejtë për drejtë. Pyes edhe një herë komisionin e kandidaturave nëse ka të na raportoj dhe ndonjë kandidaturë tjetër. Lusë komisionin e kandidaturave që të trajtoj shkresat që ka marrë dhe pastaj të raportoj.
Faleminderit kryesues nga zoti Faton Bislimi kam pranu sapo pranova një dokument program për LDK-n, vlera themeltare e tjera dhe verbalisht më tha që paraqet dhe ose dëshiron që të paraqes kandidaturën e tij. Por siç u diskutua dhe u miratua edhe më parë rregulloria, kemi edhe njënin 18 të kësaj, po e citoj rregulloren. Kryetari i LDK-s zgjedhet nga përbërja e delegatëve të kuvendit dhe kandidimi për kryetar bëhet në kuvend. Prandaj komisioni kandidues vlerëson që ky propozim është në ndesh, bie ndesh me rregulloren e punës sapo miratuar në këtë kuvend. Faleminderit kryesues. Shumë faleminderit. Atëherë në bazë të raportit të kryesuesit të komisionit të kandidaturave dhe me që antarët të kuvendit nuk kanë propozim tjetër, konstatoj që para kuvendit është vetëm një kandidaturë për kryetar të Lidhës Demokratike të Kosovës, ajo e zotit Lumir Abdigjiku. Sipas nenit 25.2 të statutit të Lidhës Demokratike të Kosovës, kandidimi për kryetar bëhet në kuvend. Se cila kandidatur duhet të miratohet me 50+1% të delegatëve të pranishëm. Atëherë të nderuar kolegë, lejoni që të hedh në votim spari kandidaturën, pra që të miratojmë kandidaturën e vetme, kandidaturën e zotit Lumir Abdigjiku, dhe komisionin që të numëroj votat. Kush është për? Ju lutem mbani kartonin gjithë që të numërohen të gjitha votat me saksi. Faleminderit. Kush është kundër miratimit të kandidaturës? Plus komisionin të verifikoj votat. Kush abstenon? Plus kryesuesin e komisionit që të verifikoj dhe të raportoj rezultatin e votimit. Faleminderit kryesues i kuvendit. Nga 333 delegat të pranishëm, 332 delegat kanë votuar për, besoj edhe kryetari është për i 333. Dhe asë një kunder, kësaj radhe, asë një abstenim, dhe gjithë kanë marë pjesë në votim. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit zoti kryesuesi komisionit, atëherë konstatoj që kuvendi me votë unanime miratoi kandidaturën e zotit Lumir Abdigjiku. Me që kemi tani vetëm një kandidaturë të formalizuar, në bazë të nenit 25.3 të statutit të Lidhës Demokratike të LDK-s, në rast se kuvendi nuk aprovon me shumë se një kandidaturë, kuvendi vendos për mënyrën e përzgjedhjes dhe votimit për kryetarë. Pra, në bazë të këti neni, të pikës 3 të nenit 25, unë japë mundësi në antarëve të kuvendit që të zgjedhin mënyrën e votimit. Si që dini, kryetari LDK-s zgjidhet me vot të fshetë, por ky nen, kjo pikë, nenit 25, lejon dhe votimin me vot të hapur nëse këtë e miraton kuvendi. Pra, ky është një mocion cilin unë e paraqes në emër të kryesisë punës. Kush është që të votojmë në mënyrë të hapur me që kemi vetëm një kandidaturë? A ka kundër? A ka ndonjë abstenim? Asnjë vot kundër, asnjë abstenim, kuvendi miratoi mënyrën e votimit. Pra do të jetë votim i hapur. Atëherë me që kemi miratuar kandidaturën dhe mënyrën e votimit,
pyes antarët e kuvendit kush është për kandidaturën e Zotit Lumir Abdigjiku për kryetar të Lidhës Demokratike të Kosovës në një mandat 4-vjeçar. Lus komisionin që të numërojë të gjitha votat. Ju lutem bani kartonet të lartë. Shumë faleminderit. Kush është kundër? Kush abstenon? Pasporit do ta konstatojnë. Ja, fjalën kryesuesit të komisionit zgjedhor, që të raportoj për rezultatin e votimit. Faleminderit, zoti kryetar, e nderuar kryesi e punës. Më lejoni që në emër të komisionit zgjedhor të kuvendit të 10 zgjedhor të Lidhës Demokratike të Kosovës, në përputhje me nenin 29 të rregullores së këtij kuvendi, të konstatoj se kuvendi me të gjitha votat e delegatëve prezent për pas një vot kundër dhe pas një abstenim ka votuar për kandidaturën për kryetar të Lidhës Demokratike të Kosovës, zotin Lumir Abdigjiku. Urim e zotin kryetar. Faleminderit zoti kryesuesi komisionit. Atëherë konstatoj se me të gjitha votat për, pra me votë unanime, kuvendi zgjodhi zotin Lumir Abdigjiku, kryetar të Lidhës Demokratike të Kosovës për një mandat të 4-vjeçar. Zoti Abdigjiku, në emër kryesisë së punës, ju uroj për zgjedhjen tuaj dhe ju ftoj që në vijim të udhëheqni punimet e këtij kuvendi. Faleminderit gjithëve për këtë nderë dhe përgjegjësi të jashtëzakonshme që më dhatë sot. Unë tani kam një fjalë të përgatitur në konventin madhështore që do të mbahet me fillim në orën 17 dhe do t'ju kursej këtë kohë tani, meqense jemi në pritje të antarësisë son një masë të jashtëzakonshme që është në afrim drejt Prishtinës në këto momente. Dhe njerë ju faleminderit nga zemra për këtë besim, për këtë nderë, për këtë privilegj. Do të ushtroj këtë detyre, këtë përgjegjësi në sjellje rrugëvise, në besim në Lidhën Demokratike të Kosovës, në besim në antarësinë tonë. Ju faleminderit gjithë. Më lejoni të vazhdoj me pikat e mbetura. Jemi në pikën 8 të rendit të ditës.
Duke e u referuar në 31.1, 31.2, 31.3 dhe 34 të statutit të LDK-s, Kuvendi zgjedh komisionin statutar në përbërje nga kryetari, zëvendëskryetari dhe tre anëtarë të komisionit me mandat 4-vjeçar. Anëtarët e komisionit statutar nuk mund të jenë anëtarë të këshillit të përgjithshëm, apo anëtarë të kryesisë së LDK-s, apo anëtarë të komisioneve tjera të LDK-s. Në përputhje me norma statutare të referuara më lart, më lejoni të propozoj komisionin statutar në përbërje të. Ju kërkoj falje që zot jeni antar as të këshillit përgjithshëm e as të kryesisë, por është një detyrë më fisnike në ruajtjen e normativës më të lartë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Donat Lushaku, kryetar i komisionit statutar. Kreshnik Smajli, zëvendës kryetar. Kushtrim Beleshka i antar, Blerona Shabana i antare dhe Bardhyr Syla antar. Pyes delegatët kush është thërë për këtë propozim. Kush është kundër? Kush abstenon? Atëherë konstatoj formimin e komisionit statutar. Atëherë kalojmë në pikën e 9 rendit të ditës, aprovimin e programit politik të Lidhjes Demokratike Rruga e Re, i cili për më pak më shumë se një orë do të prezentohet. Në vijim, ky program, siç dhe e shpalosa më parë, është punuar gjatë një viti e gjysmë, nga 28 grupe koordinuese të LDK-s, me pjesëmarrje të 270 ekspertëve, është ndarë në 22 kapituj, është dokument i gjallë, do të plotësohet në vazhdimësi, por do të jetë platformë politike e veprimit tonë për 4 vite të ardhme dhe do të jetë program qeverisës i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mund të hapi diskutimin në qofë se dikush dëshiron të amerë fjallë në rrëth programit. Atër shkojmë e votim të këti programi. Kush është për? Në parim. Ju faleminderit. Kundër? Abstenim. Atëherë me 333 vota për aprovohet dhe programi politik Rruga e Re. Vazhdimësi rrugës së presidentit historik dr. Ibrahim Babaj. Në pikën e fundit të rendit të ditës, është zgjedhja e këshillit të përgjithshëm të LDK-s. Duke ju referuar nenit 23, pikës 1 të statutit të LDK-s, këshillin e përgjithshëm e përbën 99 antarë, dhe nenit 23.2 në kuvendit zgjedhur të LDK-s zgjidhen 92 antarë të këshillit përgjithshëm, dhe nenit 23.3 kryetari zgjedhur nga kuvendit LDK-s, është antarë dhe kryetari këshillit të përgjithshëm. Sot me gjitha të kërkojnë nga kuvendit LDK-s të aprovojnë propozimin tim për rritjen e numrit antarëve të këshillit përgjithshëm, si kurse herën e kaluar, dhe të mbaj numrin antarëve në 125 antarë, 7 prej cilëve janë nga degët e mërgatës. Edhe kjo më pas të reflektohet proporcionalisht dhe në kryesi të partisë. Pyes kuvendin për aprovim për rritjen e numrit të antarëve të këshillit përgjithshëm. Kush është për? Kush është kundër? Abstenim? Nuk ka. Tani më lejoni që të lexoj propozimin e emrave për anëtarë të Këshillit përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pas konsultimeve që kanë bërë me gjithë kryetarët e degëve dhe pas nominimeve shtesë së kryetarit partisë më takojnë të bëj. Ndonë se jam i vetëdijshëm se gjithë anëtarët e këtij kuvendit do të përfaqësonin me plot dinitet për bërin e këshillit përgjithshëm, fatkesisht më duhet e na duhet të bëjmë në zgjedhje dhe shpresoj që kjo zgjedhje të reflektoj së më miri edhe strukturën tonë edhe organin tonë politik të këshillit përgjithshëm në 4 vitet e ardhme. Do t'i lexoj si pas renditjes alfabetike. Adnan Lahu, Adriatik Zenuni, Alban Bytyshi, Alban Raci, Alban Zogaj, Albulena Muja Bajraktari, Alosh Gashi, Amir Simnica, Anila Reqica, Anita Morina, Anton Quni, Arben Berisha, Arben Gashi, Arber Ismaili,
Ardian Lumnica, Ardian Shola, Ardita Ramani, Arieta Saliu, Armand Agoli, Armand Zemaj, Arton Ratkoseri, Avdi Pereva, Avdullah Hoti, Avdul Aliu, Bajrosh Morina, Bekem Gashi, Berat Rukici, Besa Gajerri, Besjan Mustafa, Besnik Osmani, Bejet Gjeladini, Blerta Vula, Brikenda Kryeziu, Bujar Plana, Burim Berisha, Burim Krasnici, Daut Azemi, Diamant Bytyçi, Doarsa Kica Gjelili, Donjeta Dragusha, Donjet Sheqiri, Dorontin Maloku, Driton Rukici, Driton Selmanaj, Edona Gashi, Egzon Pacoli, Egzon Qorri, Ekrem Hyseni, Ema Nikçi, Fadil Aliu, Fatmir Aslani, Fatlume Jaha, Fatmir Ademaj, Fatmir Rezepi, Fetah Rudi, Fikrije Shala, Flamur Ug Bityshi, Flamur Istrefi, Florian Dushi, Flutura Kamberi, Gazmend Muhajeri, Gent Beqiri, Gentret Murseli, Gzim Plakoli, Granit Berisha, Hasan Ajeti, Hasan Aliu, Hazir Borovci, Hykmete Bajrami, Hyrije Dobrunaj, Ilir Ferati, Ilir Fetahu, Imet Ramani, Imre Ahmeti, Isa Fejzullahu, Ismet Beqiri, Izet Sadiku, Jehona Lushaku Sadriu, Jeta Rafuna, Jeton Biçkaj, Kasriot Shabani, Kimete Kuka Hasalari, Korap Krasnici, Krenar Gjaferi, Kujtim Shala, Kushtrim Sopa, Latif Ramadani, Linda Bekteshi, Lirije Kajtazi, Lutfi Haziri, Marigona Geci, Miketa Hajdari, Mirjeta Kaludra, Mirsad Kameroli, Mohamed Hamiti, Mybera Mustafa, Naim Qunaku, Naim Pira, Netja Beta, Nejat Ramadani, Paris Guri, Plumb Bajqinovci, Qamil Koloni, Ragib Mustafa, Recep Kurbogaj, Rezarta Krasnici, Rushdi Shehu, Sadije Osaj, Sami Saliu, Salim Orina, Selajdin Bytyçi, Shefqet Shehu, Shemsije Bytyçi, Shkëlzen Hajdini, Shkëm Manaj, Shkëm Bingashi, Shqipe Pandina, Sibel Alimi, Sokol Aliti, Sokol Shaqiri, Uk Rogova, Urim Suka, Valdet Hashani, Valentina Bunjaku Recepi, Vali Ahmeti, Valon Murtezaj, Visar Azemi, Visar Berisha, Vjolca Kadoli, Vjolca Konjusha, Vlora Dumoshi, Gjafer Gashi, Gjafer Tahiri, Gjenet Syka, Gjavit Uka dhe 7 vende të mërgatës cilat përcaktohen nga degët e mërgatës si pas vendimit të rotacionit që marrin degët bashkarisht. Dhe i fundit, Lumir Abdigjiku. Jo më pak e rëndësishëm. Kush është për? Kush është kundër? Abstenim. Atër me 333 vota për, miratohet edhe këshilli i përgjithshëm. Ju faleminderit. Atër, juftoj në një koktej rasti në salën në galerinë lartë, e më pas kthehemi kështu bashkarisht në këtë salë në prezencë të mira e mira shqiptarëve që po vinë në këto momente në Prishtinë. Ju faleminderit, punë të mbarë, na pritet të mbarë.